Pas 13 vit pritjesh, Vllaznia fiton një trofe të rëndësishëm Kupën e Shqipërisë. Për diskutuar për këtë sukses, ne do zhvillojmë intervistë me kapitenin Erdenis Gurishta. Erdenis, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Mirë, faleminderit. Ju si jeni pas një feste gjatë që ka pas mbrëm në Shkodër, e kishit pritur gjatë këtë sukses? Ishte një emocion i nuk di, nuk kam fjalë që ta përshkruaj. Akoma zëri im nuk është në rregull. Akoma nuk kam kaluar ato emocionet asaj kupe. Sinqerisht jam shumë i lumtur që jam pjesë e Vllaznisë, që jam kapiteni i këtij ekipi me këto tifozë të mrekullueshëm. Ishte një ndjesi e mrekullueshme. Sinqerisht nuk kam fjalë ta përshkruaj. Erdenis, ne do të kemi edhe një lidhje tjetër me një tjetër protagonist të Vllaznisë të këtij sezoni, Ardit Hoxhaj. Ardit, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, si duket, pas keni nisur direkt me festimet, ju shoh në Bregdet. Një trofe i rëndësishëm, trofe më i rëndësishëm karrierën tuaj pas Superkupës me Skënderbeun. Mendojmë pas gjithë sezonit të bukur që kemi bërë, meritojmë të pushojmë pak këto kohë. Po sot jam rikthyer në qytetin tim dhe kam dalë një plek. Mirë, dua ndalem pak te kapiteni, i cili ka pasur një impakt madh këtë sezon në skuadër, duke i menaxhuar mirë edhe situata, duke qenë një trajneri i dytë, le ta themi, në fushë. Sa e vështirë ka qenë për Vllaznin të arrijë deri në këtë fazë, duke ditur se në fillim sezonit ka qenë outsider, pra nuk ka besuar shumë, le ta themi, tek ju. Ka një sezon shumë i vështirë, sepse edhe fillimi i sezonit na gjeti, domethënë, pak pa përgatitje, sepse ekipi ishte i pakonsoliduar, sepse shumë lojtarë u larguan dhe u afruan shumë lojtarë të rinj, por gjithsesi ne na ardhi ndihmë dhe shtyrje kampionatit për shkak bojkotit, sepse lojtarët u lidhen shumë me njëri tjetrin dhe u konsoliduar grupi. Pastaj me kalimin e javëve besoj se i kemi treguar gjithve se kush është Vllaznia. Ndoshta në fillim na kanë vlerësuar, nuk na kanë marrë seriozisht, por pas 6-7 javëve kur po dominonim kundrejt gjitha ekipeve, pastaj ekipet janë shtrëngur dhe kanë dhënë 100% kundër Vllaznisë. Besoj se kjo kupë është vetëm fillimi i trofeve për Vllaznin. Besoj se Vllaznia është në rrugën e duan. Mund ta zbulosh diçka tani që edhe sezoni ka mbaruar, kontaktet me Bdarić, sekretet e këtij suksesi, le ta themi, çfarë ju ka bërë ai që arritët të zhvilloni një futboll vërtet cilësor këtë sezon të kampionatit shqiptar, por edhe në kupë? Jo, sinqerisht, unë kam thënë më parë në intervista të tjera, e kam thënë që trajneri Bdarić nuk është vetëm një trajner për ne, ai është edhe një shok, një mik, sepse na ka ndihmuar shumë, jo vetëm mua në aspektin personal, por i ka ndihmuar gjithë lojtarët. Ai komunikon çdo ditë me lojtarët, ja merr maksimumin çdo lojtari dhe besoj se ky ka qenë një ndër çelësit kryesor se Vllaznia ka arritur këtë pikë. Normalisht që gjithë kanë merita, sepse kemi qenë një grup shumë i mirë, stafi shumë i mirë, normalisht edhe presidenca, sponsori, por shohim tani. Kapiten, ta pasojmë pak topin edhe tek Hoxha, i cili këtë sezon ka realizuar 12 gole në kampionat dhe një në kupë. Si ka pritur këtë sukses? Më thënë, që në fillim që kur jemi grumbulluar në ekip, e kemi ditë që ne si futbolista kemi vlera dhe mund të bëjmë mirë. Këtë vit na ka qëndruar edhe presidenta, ka qenë korrekt me ne, dhe kur gjërat fillojnë mirë nga lartë, ashtu edhe shkojnë në vazhdimësi zinxhiri i gjërave. E kam përjetuar shumë mirë këtë moment, është një nga momentet më të bukura të viteve të mia që kam mbrojtur futboll deri tani. Dhe mendoj se ky është një hap i parë për ekipin e Vllaznisë drejt sukseseve të tjera. Hapin e dytë me Kupën e Evropës do të vazhdojmë të paraqitemi shumë mirë edhe në Kupën e Evropës. A do të vazhdosh të jesh pjesë e Vllaznisë edhe në Kupat e Evropës? Di që për ju ka pasur interes nga klubet turke. Momentalisht që flasim jam në kontrat me ekipin e Vllaznisë, kam edhe 2 vite të tjera kontrat me ekipin e Vllaznisë. Mund të them që deri tani në këto momente ka pasur interesime nga klubet të huaja, por që jam lojtari i Vllaznisë dhe deri në moment klubi të vendos diçka për mua, do të bëj maksimum për ekipin e Vllaznisë. Personalisht do të bëj të luaja në kupat e Evropës të Vllaznisë. Diçka të mirë. Për jashtë e rritë, për jetër të luaj në
E qartë. Mirë, kapiten, edhe për ju është lakuar emrin disa skuadrat të kryeqytetit, por jo vetëm. Personalisht, si e shikoni sezonin e ardhshëm, do qëndroni te Vllaznia, apo jeni gati të provoni një aventur të re? Jo, te Vllaznia kam renovu kontratën, jam pjesë e Vllaznis dhe e kam thënë që është vështirë që ti ndroj këto ngjyra, ta ndroj këtë qytet, ta ndroj këtë skuadër. Normalisht armës nuk i dihet, sepse ne jemi profesionist, por besoj se te Vllaznia më shpërsu gjithçka dhe jam shumë i lumtur, i falenderoj drejtuesat. Është klubi që më ka dhënë gjithçka, është klubi që falti klubi un kam arrit, deri në këtë moment. Do të thonë jam ky që jam sot. Por gjithsesi un kisha dëshiruar që të provoj një kampionat më të fortë jashtë Shqipërisë. Jam kontakti me disa menaxher jashtë Shqipërisë. Ka zëra, por në qovë sa do bindë dakord me klubin dhe do paguin klauzolën time, edhe mund të largohem qatë dherës. Ku ka zënë, nuk është pa gjë, në qëfar kampionati dëshiron të luash dhe ku ke pasur më tepër kontakte, në Kroaci? Jo, në Kroaci nuk kam pasur kontakte, kontakte kisha në Ukrainë dhe në Bielorusi këto kohët e fundit, por gjithsesi emrat e skuadrës nuk kam se të them, për dhe sa nuk ka diçka zyrtare. Por unë kisha të pasur dëshirë që të luaj edhe në Kupat e Europës me Vllaznin, besoj shumë te kalimi i turit. Pastaj çfarë tjetër shkruar le të ndodhi. Gjatë sezonit keni pasur ulje dhe ngritje me Vllaznin, por jam kurioz, ku e gjetët forcën për të ngritur sërish dhe në fund akurizoni gjithë të sezon shkëlqyer me Kupën e Shqipërisë. Ne kemi bërë një sezon fantastik, një sezon me të mrekullueshëm. Gjithë kanë pranuar që jemi Vllaznia, skuadra më e bukur dhe më e mirë e kampionatit. Por ne patëm një moment keq. Ishin ato 8-9 javë që shkuan pa fitore. Do të thonë që kishim distancën kundër ekipeve të tjera dhe pastaj u ofruan, ai ishte një ngërç psikologjik. Por gjithsesi pas atyre javëve ne kemi gjetë përsëri forcë, sepse e kemi kuptuar që realisht ne kemi forcë. Gjithsesi lojtar ka forcë për protestë përpara. Ne kuptuam që ishim një grup i mrekullueshëm. Gjithë bashkë jetëm forca dhe sot jemi kampion të Kupës së Shqipërisë. Më vjen mirë, ndërkohë dua të pyes Arditin, shpesh i lakuar për një transferim turqi, megjithatë tani që ti je në kontratë me Vllaznin, por si e shikon, beson që pas Europës do e provosh një aventurë jashtë? Jam lakuar për dy pjesën e transferimit në Turqi. Kam pasur edhe një ofertë zyrtare nga ekipi turk. Klauzola që kisha me ekipin e Vllaznisë, kisha një klauzolë të ulur për të ikur jashtë dhe mund të ndodhte ai transferim. Por dëshira ime ka qenë që siç i nis gjërat ti përfundoj deri në fund, nuk më pëlqen ti lë gjërat përgjithësime. Dhe ne kishim një projekt që mendoj se të përfunduam një pjesë të projektit, të sukseset e projektit Vllaznisë madhe vazhdon. Tani, për mua dëshira është që të luaj jashtë. Normalisht ta provoj vetë kampionatin të fortë, si dihet. Futbolli jashtë ofron edhe gjëra të tjera, përveç se një të zhvillosh futbollin, të rritesh më shumë si lojtar, ka edhe të tjera, si dihet. Kjo është një punë që të Mirë, dua të pyes kapitenin. Kombëtarja luan dy miqësore në 5 dhe në 8 qershor, duke parë që kapiteni ju sa i mungon në këtë ndeshje, e keni shitë pritur një ftesë nga trajneri reja, ndoshta për t'ju provuar dhe ju një alternativë për kombëtaren? Më shbo kjo pytje, edhe ditën e djeshme pas neshës, por të them vërtetën, unë isha i fokusum vetëm tek finalja jonë. Kisha shumë dëshirë që ta qonim deri në fund me Vllaznin, fitonim një trofej, sepse kishte shumë vite që Vllaznia nuk merrte një trofej dhe nuk kisha fare fokusuar te kombëtarja. Normalisht çdo lojtar ka ëndër dhe dëshirë që veshë fanellën e kombëtarës. Por përderisa trajneri i kombëtarës e ka zgjedhur listën e tij, nuk ka pse tani të krijojmë polemika ose të themi pse nuk mori kur ishten. Ai e di më mirë. Ne duhet të bëjmë punën tonë, qoftë është e shkruar që të flosim për kombëtarin të ndodhi. Qoftë nuk është e shkruar, s'kemi çfarë bën. Mirë, kapiteni, ishte kënaqësi t'ju kisha në Sport Magazin. Mersi, ai ishte imja, faleminderit. Gjithashtu, përshëndesim edhe Ardit Hoxhaj.
ende kënaqësi që isha me ju në studio. Edhe me kapitenin.